Hej! Jo, dini se që na duhet për gjurmët e bluz. Bloku yni... Shënimeve! Shënimeve, sakt, e jani. Gjurmët e bluz, jam shumë emocionuar. Oh! Ja ku është? E dini, më duhet të them se sot kam shumë nevoj për ndimën tuaj. Për të zbuluar se çfarë do të bëj bluja. Do të më ndimoni? Me të vërtet? Hata! Hata!